kush janë momentet më të bukura dhe më të dhimbshme gjatë karrierës tuaj, edhe si basketbollist, edhe si trajner? Shiko, të dhimbshme s'mund të them në përgjithësi, sepse nuk kam ndjerë në një dhimbje në karrierën time, të kuptimin që nuk flas si Vasa, flas për shembull kur keni humb një kampionat, kur shiko, kur hyn në kuadratin e fushës, humbja dhe fitoria janë njëra me tjetrën. Kështu që mësohesh me atë punë dhe atë që ndjen tifozi jashtë, ne në fushë nuk e ndjejmë. Nuk e ndjeni vetë? Ja. Po hyre në kuadrat, nuk kemë të shofësh vetëm problemet e lojës dhe jashtë emocioneve të tifozët. Po pesha e tifozave? Pesha e tifozëve po, por vetë në vetë, kur hynë aty... Nuk je se të merë ajo e lojës. E lojës. Dhe nuk e... Janë tifozët ato që emocione larta, qoftë për gëzim, qoftë për rritmi. So, jo, mani me nuk kam qenë fëmijë, do më thonë, fëmijë, 58, 72, 14 vjeç, u qajsha kur humbë të Tirana. Jo, nuk. Mimi, ndoshta kur humnim kot në ndeshje, që s'duhet ta humnin, më vinte keq, por ajo ishte një ditë mbas ndeshjes, se pastaj mendonin për ndeshjen tjetër. Po, do të organizoj si luftë, betejë mas beteje. Kalon dhe punë. Vaso, a jeni